Përfaqësues të 247 bizneseve me vendolli në autostradën Durrës Tiranë dhe Banor, në zonën Suk Thumamina, kanë dalë në protestë për mbylljen e rrugëve dalëse në autostradë. Kryetari i dhomës së tregtisë Albani Steri ishte i pranishëm në këtë protestë, duke mbështetur bizneset dhe pohoi se mungesa një rrugë dytësore po penalizon rreth 900 biznese duke filluar nga Vora në Durrës dhe se është e domosdoshme që të hapet rrugë dytësore. Për të protestuar kundër aksionit të autoritetit rrugor shqiptar, i cili në mënyrë të jashtëligjshme dhe pa asnjë lloj njoftimi dhe pa i dhënë rrugëzgjidhje të tjera bizneseve, po tentojnë të mbyllin daljet e bizneseve dhe aksesimin e tyre me rrugë dhe i bie që bizneset mos kenë akses dhe për këtë arsye të mbyllin dhe aktivitetin e tyre, sepse siç gjithë ju e dini, nuk ekziston një rrugë dytësore siç është nga Tirana në Vorë dhe nga Vora në Durrës nuk ka një rrugë dytësore, kështu që nëpërmjet këtij aksioni autoriteti rrugor shqiptar kërkon mbylljen e këtyre bizneseve. Bëhet fjalë për më shumë se 800-900 biznese që të cilat kanë akses dhe lëvizin nëpërmjet kësaj rruge, të cilat me vazhdimin e këtij aksioni mbyllin aktivitetin e tyre. Çfarë kërkojmë ne? Pikë së pari, ne kërkojmë që të ndërpritet ky aksion i paligjshëm, sepse bëhet fjalë për biznese që kanë mbi 20 vite që ushtrojnë aktivitetin e tyre përgjatë këtij segmenti dhe janë taksa pagues të rregullt, të gjitha me leje ndërtimi, me akses rrugor, me të gjitha parametrat siç ligji e kërkon. Ne e mirëkuptojmë të pjesën e rrezikut të hyrjedaleve në autostradë, por nuk është kjo rruga dhe kjo mënyra e zgjidhjes. Rruga dhe mënyra e zgjidhjes është që palët të ulen dhe të diskutojnë për një zgjidhje permanente. Një zgjidhje për mendimin tonë do të ishte ndërtimi një rruge dytësore, siç është brenda të gjitha standardeve që e përmban edhe ligji, dhe të kemi mundësi pastaj që bizneset kenë mundësi të aksesojnë. Shpresojmë shumë që instanca shtetërore, Ministria e Infrastrukturës, Ministria për mbrojtjen e sipërmarrjes, e cila duhet të jetë në krahun tonë sot këtu, që të mbrojë sipërmarrjen, sepse prandaj është vënë edhe nga qeveria për këtë punë, të kemi mundësi që të ulemi në bisedime për të gjetur një zgjidhje paqësore. Ndër të tjera, një biznesmen deklaroi se ka shpenzuar 2.6 milion euro dhe rruga do ta shpinte në falimentim duke lënë pa punë rreth 26 të punësuar. Ne na shkakton problematikë të madhe sepse po shkojmë drejt mbylljes bizneseve përfundimisht. Kemi kërkuar takim pranë RSHS dje, na kanë pritur, kërkesat tona binë vesh shurdër. Kërkojmë që të mbyllet menjëherë kjo çfarë po bën policia e shtetit me gjithë RSHS-n, me gjithë policinë ndërtimore. Bllokohet sepse ne nuk kemi mënyrë tjetër dalje dhe mënyrë për të kryer biznes. Tani ne jemi mbledhur, kërkesat i kemi depozituar, edhe ne Albania kemi aplikuar të gjithë për leje, po presim përgjigje, por operacioni vazhdon. Unë kam investuar 2 milion e 600.000 euro deri sot. Mund gelin pa punësuar, nëse më bllokohet rruga mbi 26 punonjës. Ndërsa banorët e kësaj zone u shprehen se nëse kërkesa e tyre nuk merret parasysh, ata do të dalin në protestë bashkë me fëmijët. Jemi familjar, banojmë tek mbi kalimi i Flakës. Jemi 26 familje me një parcelë që jena të bllokuar në të gjitha anët me kanalet maja. E vetme dalje hyrje e kemi në autostradë. Jena të bllokuar aktualisht. Ne do qojmë fëmijë në shkollë, 3 herë ditë i qojmë fëmijë, 2 herë vajtë i ardhe në shkollë në Durrës, edhe një kurs mas ditës që i qojmë fëmijë, ne nuk kemi ku dalim. Nuk kemi ku dalim as ku të bëjmë tregti, as ku të marrim ushqim, as një lloj dalje. Prandaj kërkojmë zgjidhje nga RSHS-ja, 26 familje që mund ta merrni edhe listën këtu me firma të gjithëve. Nëse nuk jau marrin parasysh kërkesën, ç'do të bëni? Në qoftë ne nuk jau marrim parasysh kërkesën, ne do të dalim me gradhë me fin në autostradë. Le të na shtypin autostrada, gjithsej ne jemi të bllokuar totalisht. Ose bën rrugë dytë ose dika duk. Kalojmë, kje moshat e vjetra, kalamajt për qurë në shkollë, nga për spitalin e gjanë, na jem paralizum për momentin të i tash. Kjem një vit që akoma nuk kem gjithë zgjidhje ka me dalë. Autoriteti rrugor shqiptar, së bashku me IMT-n, ka nisur aksionin për blokimin e të gjithë daljeve të bizneseve në autostradë. Për të penguar lëvizjen, janë hapur kanale që nuk lejojnë kalimin automjeteve drejt autostradës dhe anasjeltas.